أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امين. الله تجيث مشيرش مت مشيروسيت فلندريمت اي تاكوين وتم الله تفوشي بلوت باچه ده بكيمي الله تشوفشن بي تدرگواري نتي محمد عليه الصلاة والسلام بي فاميليا نتي تباسر ده تندروار بي شوكت تي بسني dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, jemi me mësimet rreth zakatit. Dhe tham që është një nga 5 shtyllat e mëdha mbi të cilat është ndërtuar kjo fe e madhe. Gjumon e kalume folëm diçka rreth kushteve të përgjithshme të cilat obligojnë zakatin ose duhet të përmbushen. Duhet me pas parasysh se nga gjërat kryesore jo vetëm ke zakati, po tek çdo punë që e bën robi është pastrimi i njetit. Allahu me madhin e vet thot në librin e tij famullar në Kur'anin e madhnushëm, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Dhe nuk u urdhërun njerëzit vetëm se ta adhurojnë Allahun مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, duke e adhuru një adhurim të sinqert, me sinqeritet të plot. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allahu është i mirë, i pastër dhe nuk pranon vetëm se një diçka të mirë dhe të pastër. Pra nuk pranohet prej punëve vetëm sa ajo punë e cila është e pastër për Allahun subhanahu wa ta'ala. Prandaj duhet njeti, njeti i pastër. Kur robi bën çdo punë prej punëve, çdo adhurim prej adhurimeve. Pra njeti, nuk vlen puna pa njet, nuk vlen. Nuk quhet, nuk konsiderohet. Edhe ky njet, po nuk qe i pastër, prap nuk të vlen. Do të shkoj puna për atë të cilën ti e ke bën njet. Pra ne robi ta kontrolloj shpesh njetin e tij, qëllimin përse është duke e bën këtë punë. Në të gjitha, jo vetëm në çështjen e zakatit. Kur bëhet obligim zakati? A direkt sa robi arrin një masë të caktume, ajo që quhet nisab, dhe më thonë kuota. A direkt kur e mbush kuotën robi? Jo. Allahu me madhnin e vetë, ja ka bo obligim njerëzve dhënjën e zakatit, pra një pjesë të pasurisë, një pjesë shumë e vogël, kur ajo arrin një kuotë të caktume dhe kjo kuotë, do më thonë, vazhdon me te për një vit të tërë. Për një vit. Arrit e ti cakun, kaloi një vit që e pate në gjendje këtë pasuni, atëhere ti e përmbush atë që me dhonë një pjesë shumë vogël me kujtu fukarajnë. Me nxjerr këtë obligim. Do më thonë, tani e përmbush atë të tatën, detyrimin, kohën e detyrimit. Pra duhet pa tjetër viti. Arritet ashti, të heci i marë, të prunë i zotë i marë, mlodhe një piesë legësh, pasuris e cila ka arrit kohëtën e caktume që dhe përmendim më mrapa,
edhe për një vit tërë ti e patë këtë shumë lekësh në gjendje, atëherë u mush viti, këtë detyru me nxjerr një përqindje të caktume, e cila shumë, shumë e vogël, fukarive. A duhet pa tjetër viti. Mirë për, në njoni thot, orë thot, a prish punë me e qitë më përpara, a duhet pa tjetër una që të mush vitin datë më datë, me një janar, u mushën lekët, herdi një janar i tjetër, dhe më thonë, do të presë një janarin, ja, kanë thonë djetarët, që nuk ka problem nëse robi e qitë edhe para kohës. Mirë si është, së vapësht, ke mundësi me nxjerr, edhe para kohës nuk është problem. Biles shpesh herë i gjenë, do thonë, pasanikët, që me morë shpërblim sa më të madhë, e nxjerrin zekatin e pasunisë të tyne për Amazon, sepse dhënja me dhënë për Amazon ka shpërblim më të madhë, se sa me dhënë në kohë tjetër, jashtë Ramazani. Punët e mira, vlezën, punët e mira, në kohë të caktume, në momente të caktume, vlejnë më shumë, që ta afrojmë i qikë më shumë. Në qovë se ti, je duke hecë rrugës, edhe i bën dua Allahut, subhanahu wa ta'ala. Dua, shumë mirë. Po nëse ti, me rabdes, edhe i lutesh Allahut, subhanahu wa ta'ala, kjo është më e mirë. Mirë po nëse ti, e bën lutjen, do më thonë, me rabdes, edhe i lutesh Allahut, kur jem rena në gjami, është akoma më mirë. E nëse ti, fal dy rekat në maz, edhe pasta i lutesh Allahut, kjo është akoma, akoma më e mirë. Pra, edhe përmendi Allahut, edhe lutja, nëse ti e bën në moment të caktume, në mënyrë të caktume, në është a ka vlerë akoma më shumë. Edhe punët e mira, kanë vlerë të madhe gjatë gjithë vitit. Mirë po kur vjen muaj madhnushëm i Ramazanit, këto veprat mira kanë akoma më shumë vlerë. Prandaj, i lipset robit që t'i ruaj edhe këto kohë, jo të presi vetëm këtë kohë, se në shatë gjithë dekja dhe umyllë hesapi, por se, momentet caktume duhet që robi t'i shfrytëzoj sa më mirë. Agjërimi është i mirë gjatë gjithë vitit, mirë po se nëse robi agjinon ditën Arafatit, ka shpërblim akoma më të mëthë. Në qovë se agjëron ditën e 10 të mujt Muharrem, jo si kurse është formu, ose e kanë gju njerëzit shpesh dita hashureve, jo me bo hashure, po me agjinu ditën e 10, se kjo vjen nga fjala, jo mu ashura dita e 10 e mujt Muharrem, që i kanë zitë profeti sallallahu alaihi wasallam njerëzit, besimtarët me agjinu këtë dit. Pra, në qovë se agjërimi gjatë gjithë vitit është i mirë, ditë të caktume kanë akoma më shumë vlerë. Pra ndaj thamë që ka për njerëzve të cilët ju a ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala këtë mundësi, mundohen që zekatin e tyne me nxjerr në muajin e Ramazanit, por në oshta nuk është se i ka hardhë viti, në oshta viti mund t'i vi do dhe disa ditë, por në oshta do dhe në i muaj. Por se që të arrisi shpërblimin më të madhë tek Allahu subhanahu wa ta'ala, mundohet që me shfrytëzu dhe me nxjerr për muajin e madhnushëm të Ramazanit. Kush janë pasunit, do më thonë, qarë pasunie bëhët obligim zekati? Anë çdo gjë që robi ka, apo ka gjonat të caktume? Përmendëm neve që zekati nuk është obligim vetëm se ke ajo pasuni e cila është prodhuse, e cila shtohet, e cila rritet. Jo ke ajo gjë e cila është stok. Pra thamë, nuk ka zekat ke shpia që ti e jeton, ose ke makina që ti e ke me lëviz. Nuk ka zekat në qofë se ti ke i dyqon, ke tavolina, ke raftet e ke këto. Se raftet nuk janë prodhuse. Zekati është
Kjo çdo gjë që është prodhuese. Edhe në qoftë se robi ka për shembull, sikurse mund të jenë zona të thella malore për shembull që ai 3 muaj nosht ai qit në kullot baktit. Pjesën më të madhe të vitit do detyrohet që t'i japi ushqim vet. Jo, se këtu ka siklet, ka shpenzim. Prej pasunive të cilat është e detyrueshme zekati, që ti morim me regull, e para është florini dhe serma, argjendi. Ari dhe argjendi. Deri vonë, edhe në Shqipëri, kam pas krye marrëdhënjet e tregtisë shitblerjet me naplona florini, monedha e florinit, deri vonë. Deri sa erdi zogu dhe e mlodhi florinin dhe nxorri lekun e letrës. Pra, e para ajo që kanë qenë pas, kanë pas marrëdhënie njerëzit, është florini, ari dhe argjendi. Në qoftë se arrihet një kuotë të caktume që ti ke në shtëpi në gjendje, një sasi të caktume florini, ose një sasi të caktume argjendi, dhe thamë që duhet të kaloj një vit, edhe kjo pasuni të jetë në gjendje, atëhere e ke detyrume me nxjerr zekatin. Sa është masa? Sa gram? Se tashti do folim me gram, më përpara ka qenë me naplona. Me gram konsiderohet afërsisht 85 gram flori i pastër. Flori i pastër 24 karaç. Flori i pastër 24 karaç. Do të thonë me llogaritjet që kanë bë, do të thonë të monedhës së florinit që ka qenë edhe në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, kanë qenë dinar, do të thonë me thon naplon florini dhe dirhem që ka qenë monedha e argjendit. Këto dyja kanë qenë, ose monedha florinit ose monedha e argjendit. Monedha florinit kanë qenë 20. Monedha florini, nëse robi i po e sedon, atëherë në nxjerrje i mas caktuar. Edhe argjendi ka qenë 200 monedha argjendi. Në llogaritjen e sotme, afërsisht shkon 85 gram flori dhe afërsisht 565 gram argjend i pastër, thonë. Kjo është, në qoftë se robi arrin këtë mas, atëherë ka të obligume zekatin. Po mirë, a ka mo flori edhe argjend, monedha ashtu? Në përgjithësi njerëzit nuk kanë, tashti kemi monedhat. Leku shqiptar, euro, dollari, çfarë do lloj monedhe me qenë. Atëherë si bëhet puna? A vetëm ke florini? Apo edhe këto monedhat duhet me u nxjerr zekatin? Po, edhe këto monedha të cilat kanë zëvendësu florinin, arin dhe argjendin në kryerjen e marrëdhënieve tregtare, edhe këto e kanë të obligume dhënjen e zekatit. Po si do e nxjerrim në zekatin? Atëherë do llogarisim. Në qoftë se kjo shumë, a ka mundësi me i ble 85 gram flori? Kjo shumë lekësh, sa do i bin? Sa është grami florinit e zejm? Do tjetë 50.000 lek, atëhere e zejm. Po e marim si shembul. Aj sa është grami florinit 24 karaç, atëhere logarite, shumë zoje, arriti këtë shumë, kaq milion lek, në qoftë se kjo shumë ty të ka rritë për gjithë vitin, atëherë do nxjerrësh atë që për llogaritë 2.5% e kësaj shume. 2.5% e ka obligim robi. Pa imagjino. Në 41, sikurse thon që një vet një ke për dhon për fukarajin. 39 i ke për vete. Pra shikoni, robi ka i herë se sa i ngushtë bëhet në zemrën e tij. Shikon atë njëshin që është duke dhonë, e në nuk shikon atë që është duke majtë. Pra, Allahu me madhinë e vetë, vërtet i ka bo obligim njerëzve, diçka ke pasunia e tyne, mirë po prapë se prapë, nuk i ka rëndu ata me i diçka që nuk e kanë takat. Por se,
u ka bo obligim me nxjerr nga pasunia e tyne një diçka shumë të vogël në krahasim me atë. Mirë po kjo shumë e vogël që ti e nxjerr dhe me sinqeritet tek Allahu subhanahu wa taala, Allahu me madhninë e vet të jetë bereqet ty ke ajo pasuni që ti ke. Se noshta robi munohet shikon atë që jep, atë të voglën, aty i bën hesapet. Po nëse do të reflektojmë pak, por rujtja nga smunjet, në qofë se ti do të rrish, do bredhësh dyrve të spitaleve, po si kletet tjera që ti merë edhe jep edhe nuk e shikon, do të shpenzosh sa më shumë, shko sa ne i knej për shnetin tatë. Po mirë, nështë Allahu me madhnin e vetë, për shkak të kësaj që ti e jep, këtë obligim që ti e kryn, Allahu me madhnin e vetë, ti e bereqet në pasunin tatë, ti e bereqet në shnetin tatë, ti e bereqet në familjen tatë, edhe nuk harxhon, nuk jep sa ne i knej, nuk e harxhon pasunin. Porse, ti e bereqet ka jo, edhe bereqet i shikohet në shumë e shumë fusha. Pra thamë, masa e caktume, e cila konvertohet edhe me monedhën e sotme, është afërsisht ke 85 gram shi i florinit dhe 565 gram afërsisht e argjendit. Dhe kjo vlen edhe thamë për monedhën që ne e përdorim sot, sepse edhe kjo monedhë lun rolin e florinit, tarit dhe të argjendit në këmbimet tregtare. Pra është diçka prodhuese. Parja çdo kushi që ka lek ka mundësi që me fut në punë dhe me prodhu. E ka vetë në vete vlerën e saj. Pra është diçka që ka vlerë e cila ty ke mundësi ti me e shpenzu, ke mundësi ti me e fut në punë dhe me e rrit këtë lek. Edhe jo me majt stok. Me majt stok dhe me e rujt aty. Porse kjo është edhe një farë nxitje që robi mos i li, mos i ruaj aty paret, se vit për vit do heqësh, por se ti t'i futësh e të prodhosh. I futëm tregti, shton tregtin, shtohet edhe zekati mirësia për besimtarët. T'jep Allahu bereqet, shton përsëri për tregtisë tate dhe prap kthehet me bereqet tek ai fukaraj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që t'na japi neve prej mirësive dhe bekative të tij. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të pastroj zemrat tona. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të na bashkoj kështu sikur se jemi në xhenetet e larta. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të na ruaj neve prej fitneve dhe sprovave të ndryshme. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të bashkoj zemrat e besimtarve, të pastroj ato. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të ndihmoj muslimanët kudo ku janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah.